që shumicën ta ketë opozita. Socialistët kanë dorëzuar një propozim të ri me dy variante, si dhe emrat e përfaqësuesve të tyre në komision. Socialistët deklaruan sërish se shumica sipas tyre po krijon artifice ligjore për të vonuar ngritjen e komisionit hetimor për zgjedhjet e qershorit 2009. Nga Tirana njofton korrespondenti ynë atje Armand Mero. Në propozimin e Partisë Socialiste për Komisionin Hetimor, shumica e antarëve të tij lihej opozitës, siç theksohet edhe në rezolutën e Parlamentit Evropian, por dhe nga premtimet e vetë shumicës. Por dje në konferencën e kryetarëve, kërkesa e opozitës u kthye pas që të korrigjohej pasi ligji për Komisionin Hetimor parashikon në të vërtetë që shumicën e antarëve e ka gjithmonë pala që është në pushtet. Kjo u bë shkak që edhe sot çështja të shtyhej edhe në Komisionin e Ligjeve. Sekretari për çështjet ligjore në Partinë Socialiste, Fatmir Xhafa, foli sot për pretekste të njëpasnjëshme të shumicës. Sipas tij, kalimi i kërkesës së tyre në Komisionin e Ligjeve është një shkelje procedurale dhe nëse do të ishte vullneti, Komisioni i Ligjeve vetë mund të kishte zgjidhur më pas çështjen e përbërjes. Megjithatë, socialistët i dërguan më pas riformulimin e kësaj pike parlamentit ku ata propozojnë dy variante, një komision të barabartë në numër me spalve, po ku vota e kryetarit, i cili është i opozitës, të jetë barazdevshme me dy vota, ose një komision me shumicë nga e djatha, po ku vota e kryetarit, që përfaqëson opozitën, të jetë barazdevshme me tre vota, në mënyrë që t'i garantojë kështu opozitës shumicën në vendimarrje. Zoti Xhafa u shpreh se nuk mund të pranohet propozimi i demokratëve që dy anëtarë të tyre të tërhiqen në momentet e votimit, duke në vizuar se Partia Socialiste nuk ka besim për një premtim të tillë për shkak të qendrimit, që sipas zotit Xhafa ka mbajtur shumica ndaj çështjes së hetimit të zgjedhjeve. Dhe ky mosbesim i socialistëve vazhdon të jetë thellë. Çdo ditë që kalon nuk bën gjë tjetër veç se tregon frikën e kësaj qeverie, frikën e kryeministrit, frikën e kryetares së kuvendit nga transparenca e zgjedhjeve dhe nevoja që ata kanë për të mos e bërë këtë transparencë në funksion të manipulimit të zgjedhjeve të ardhshme, qofshin këto zgjedhje të përgjithshme apo zgjedhje vendore. Nga anë e saj, edhe sot kryetaria e kuvendit Josefina Topalli saktësoi se parlamenti ka vullnet të plotë dhe është i gatshëm të pranojë çdo hetim me kushtin e vetëm që të respektojë ligjet dhe kushtetutën e vendit. Socialistët kanë dërguar sot edhe emrat e përfaqësuesve të tyre në komision, deputetët Fatmir Xhafa, Armando Subashi, Aslan Dogjani, Ermonela Felaj, Damian Gjiknuri, Ilir Beqa dhe Sajmir Tahiri. Për Zyrin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.